που δημιούργησε δικές. Partitë e qendrës së majtë në Greqi zhvilluan athim kongresin elektoral. Për herë të parë në historinë e Greqisë në zgjedhjet e ardhshme lokale, por dhe ato europiane, PASOK ka zgjedhur që në listat e saj të ketë emigrant shqiptar, të cilët tashmë kanë në shtetësinë greke. Elda Gemi kandidon për eurodeputete. Mbas 30 vjetë emigracion, ka ardhur momenti që ne të kemi një përfaqësim institucional në të gjitha nivelet e politikë bërjes dhe vendimeve politike që merren në rang europian, lokal dhe kombëtar. Po, është një moment historik. Duhet të ndërgjegjësohemi dhe të ndihmojmë të gjithë bashkë që ky moment historik të kthehet në një realitet ku shqiptarët do kenë të drejtën e fjalës, votës dhe të jenë qytetarë të barabartë në shoqërinë greke. Fatos Malaj kandidon për parlamentin grek. Dhe mbasi emigrantët shqiptar janë pajisur në shumicë me nështetësi greke, të zgjedhin kandidatin e tyre. Edhe të zgjedhin në parlament deputetin e tyre. Dhe të jenë të sigurt që do jem gjithmonë zëri i tyre. Ndërsa Arjana Barjaba është kandidate për Këshillin Bashkiak të Athinës. Është një çast historik për të gjithë shqiptarët që ju jepet mundësia për të votuar. Prandaj do duam mbështetjen e të gjithëve. Vetëm në Bashkinë e Athinës përllogaritet se janë më shumë se 35.000 vota të emigrantëve shqiptar, ndërsa në Atik janë më shumë se 120.000 shtetas shqiptar. Partitë djathta greke kanë akuzuar qeverinë se po jep masivisht në nështetësi për të huajt, kryesisht shqiptarët, me pritshmëri se në zgjedhjet e ardhshme ata do të votojnë të majtën.